Olta vazhdon të jetë në vëmendjen e mediave dhe pas daljes së saj nga Big Brother VIP, së fundmi ish banorja u ka bërë një premtim mbështetësve të saj në rrjetet sociale, ku është shprehur se shumë shpejt do të bëjë një video live për ta. Premtimin Olta e ka bërë pas kërkesës së fansave, të cilët i shkruajnë se ajo mungon në shtëpi. "Ju premtoj që shumë shpejt do bëjë një video live për ju", shkruan Olta Gixhari.